Kryeministri grek Mitsotakis viziton jugun e Shqipëris, premton të bëjë gjithçka me qeverinë shqiptare për të zgjidhur problemet e minoritetit grek. Edi Rama përplaset me opozitën për kandidaturën e Ardian Dvoranit, në kushtetuese deputetët e PD-s deklarojnë se u bëhet presion nga oligarkët. Sali Berisha thot nga Kavaja se nuk do të ketë asnjë tolerim për këtë do që prek votën e shqiptarëve, akuzon dhe Bashën për tradhti ndaj demokratëve. Iliu 17 vjeçari aksidentuar nga Vasil Bollano humb jetën për shkak të plagëve të rënda. Policia arreston ish kryebashkiakun e Himarës. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis zhvilloi sot një vizitë në jug të Shqipërisë ku është takuar me minoritetin grek atje. Ai u prit nga kryeministri Edi Rama, ndërsa të dy premtuan të punojnë më shumë për zhvillimin e këtyre zonave. Mitsotakis rikonfirmoi mbështetjen për integrimin, ndërsa tërhoqi vëmendjen për respektimin e plot të të drejtave të minoritetit grek, në veçanti të çështjes së pronave. I gjithë Derviçani doli për të pritur kryeministrin e Greqisë Kyriakos Mitsotakis. Në të parën vizitë të tij në fshatin e banuar kryesisht nga minoriteti grek, kreu i qeverisë së Athinës u prit me thirrjet Eja Baba. Në fshatin e Derviçanit, mirëseardhjen ia uroi edhe kryeministri Edi Rama. Një vallë e traditës greke dhe portreti i atit të tij, Konstantinos Mitsotakis, ishin festa e përgatitur nga bashkia Dropullet. Ta jam bledhur këtu për ty, asnjëherë nuk jam bledhur kaq shumë për mua që ta dish, domethënë. Por një gjë të përbashkët e kemi, që të konsiderojmë po njësoj mik dhe vlla këtu në tokën tonë. Të dy kryeministrat ndanë të njëjtin vlerësim për marrëdhënien e mirë me zy vendeve, me kontribut edhe të shqiptarëve me komunësi greke të Derviçanit, Himarës apo Livadias. E di shumë mirë që bëm shumë punë, i vum shpatullat që të përshpejtohet perspektiva europiane në Shqipëri dhe nuk është e rastit që sot janë dy flamuj, grek dhe e shqiptar në mes tyre është flamuri i bashkimit europian. Arsyeja, rruga për integrimin e Shqipërisë nuk do t'jetë lehtë, por do t'jetë ngutur sepse Shqipëria ja vlen të bëhet pjesëtare e Europës. Ju do keni dobi nga ky zhvillim. Për ne, minoriteti është një ure pazëvendësueshme e lidhjes së pasgjithshme mes dy vendeve tona. Me shumë mirënjohje dua t'i përshëndes të gjithë ata qytetarë si ju të Republikës së Shqipërisë me komsi greke që i kanë dhënë shumë, jo vetëm këtij komuniteti, por i kanë dhënë shumë vendit. Edhe më vjen shumë mirë që në mes ton kemi dhe djallin vet Spiro Dhimën. Ku je Spiro? Ja ku është? S'kan lënë gjë pa i thënë, po prap, si thot Nietzsche, atë çfarë nuk të vret të forcon, kështu që ti më i fort bësh. Edhe unë si tradhtar profesionist të përshëndes. Kyriakos Mitsotakis si neftoi të rikthehet në Derviçan për përurimin e sheshit që do të mbaj emrin e të atit të tij, Konstantinos Mitsotakis. Ne kemi përgatitur projektin e rilindjes urbane të gjithë sheshit kryesor, i cili do të mbaj emrin e babait të kryeministrit. Dhe në nderim të tij do të vendoset edhe busti i kryeministrit. Mund të bëjmë akoma më shumë për të zhvilluar të dyja zonat, zonën tuaj dhe zonën që ndodhet në Greqi, dhe jemi duke e futur në rrugë çështja dhe projekte mjedisore, siç është edhe lumi i Vjosës i cili buron nga Janina, por përshkon një rrugë të gjatë në Shqipëri dhe është i vetmi lumi i madh në Europë që nuk ka diga dhe duam së bashku, qeveria greke dhe shqiptare ta mbrojmë atë.
Këto janë projekte të cilat përfundimisht do të dalin në dobi të dy popujve, por përveç miqve nga Greqia që kanë ardhur këtu, kam gëzimin e madh të shoqërohem këtu nga një njeriu juaj, nga Zoti Piro Dhima, i cili për aq shumë herë ka ngritur në shpatullat e tij Greqinë, e nderoi vendin tonë në kaq olimpiada dhe na sjell emocion të veçantë që sot kthehet në tokat e tij anëtare dhe shikon kaq njerëz të mbledhur këtu. Dalesën e parë në vizitën e tij në jug të vendit, kreu i qeverisë së Athinës e bëri në Himar. Ai mbërriti me një helikopter ushtarak dhe u prit nga kreu i Partisë së Bashkimit të Drejtave të Njeriut, Vangjël Dule dhe antar të tjerë të Omonias. Ndryshe nga Dervishani, ku ishin prezent flamurit shqiptar, në Himar minoriteti atje mbante vetëm flamurin grek. Në agjendën e tij, përveç takimeve me minoritetet greke në Himar, Livadia dhe Dervishan, ishin edhe disa vizita në shkolla dhe kisha. Për të folur më shumë mbi vizitën e kryeministrit grek Mitsotakis në Shqipëri, do të lidhemi tani me pedagogun dhe njëkohësisht një nga përfaqësuesit e minoritetit grek në Gjirokastër, zotin Panajot Barka. Mirëmbrëma, zoti Barka. Mirëmbrëma. Zoti Barka, cili ishte mesazhi kryesor sipas jush që përsolli sot kryeministri grek Mitsotakis në jug të vendit? Në reportajë juaj u krijua një bindje akoma më e qëndrueshme se kur ka kontakte, kur ka vizita, kur ka këmbim mendimesh, atëherë kemi dhe një situatë më të mirë, më paqësore dhe larg nacionalizmave, dhe ky është, mendoj, është mesazhi më i mirë që përsollën, domethënë sidomos në intervistën e dy kryeministrat. Nga ana tjetër, besoj se mesazhi që përsolli kryeministri grek ka të bëjë me veçanërisht me minoritetin grek. Nuk është një vizitë historike, thjesht për shkak të kohës se u përsërit pas 30 vjetësh, por është një vizitë historike dhe kjo kërkon që të mbajnë, domethënë të respektohen në praktik, në realitet të drejtë ato premtimet e dhëna, dhe besoj se kjo do jetë gjëja më e mirë për arsye se kemi një vendosje të problematikës në një pozicion të dur, në një mirëkuptim të dur për të ecur përpara. Në qoftë se vum re, në të gjitha rastet Mitsotakis përmendi rrugën evropiane të Shqipërisë, gjë që u shmang nga Edi Rama në Devicjan, dhe besoj edhe kjo flet qartë për angazhimin e qeverisë greke në këtë rrugë të Shqipërisë. Por si mund ta lexojmë deklaratën e zotit Mitsotakis në Himare? Kam fjalën, ka ndër të tjera foli për të drejtën e vetëpërcaktimit të minoritetit. Po, kjo nuk është diçka e re, nuk është ndonjë surprizë. Foli, ajo është një drejtë, ajo do përfshihet, është përfshirë me disa mangësi në censusin e parë. Dhe besoj se kjo është një vendimarrje e kartës kuadrë për mbrojtjen e pakicave kombëtare, por edhe e ligjit ton për mbrojtjen e minoriteteve të vitit 2017. Nuk tha ndonjë gjë të re. Ajo që është e re është kërkesa e banorëve të Himarës për ta njohur, domethënë, edhe zonën e Himarës si minoritet grek, dhe Mitsotakis si, domethënë, nën presionin e thirrjes së tyre e pranoi dhe tha do bëjmë diçka që është e mundur, domethënë do bëjmë akoma më shumë se nga ato që kërkoni ju, duke patur parasysh edhe kërkesat që kanë minoritarët ndaj qeverisë greke. Sipas jush, kjo kërkesë e banorëve të Himarës, e një pjesë të banorëve të Himarës, është e tepërt apo është reale? Është në radhë parë drejtë atyre. Po. Përveç të drejtës drejtë atyre dhe në këtë kuptim është dhe objektive dhe reale. Kështu që unë dua të distancohem nga të gjitha ato thirrje që vendosin të tjerët të tretët për vendimarrje që u takojnë njerëzve të tjerë. Dhe kjo gjë mendoj se është e gabuar. Është e drejtë atyre ta kërkojnë, është e drejtë atyre të vetë deklarohen, dhe kjo gjë na krijon edhe neve atë konfirmabilitetin ose kënaqësinë për të përballuar dhe situata dhe njerëz dhe realitetet të cilat ndoshta ne nuk kemi penguar për t'i pranuar, ndërkohë që ato janë reale. Është dhe një problem tjetër që sipas disa pretendimeve kanë ngelur ende pas zgjidhje, për cilën foli dhe zoti Mitsotakis, madje dhe zoti Rama. Bëhet fjalë për çështjen e pronave. Ju si mendoni se po trajtohet kjo çështje? Shiko, u mendoj se kjo është një çështje që ka marrë fund. Ligji 2020 i ka dhënë fund këtij problemi dhe tani të
thirrjet, deklarimet dhe gjithçka tjetër, unë mendoj se sidomos në rast Neymarës përbën thjesht një propagandë, për arsye se atje çdo gjë ka marrë fund, është mbyllur çdo çështje dhe nuk besoj unë që tani pas 30 vjetësh dhe pas gjithë asaj lufte që bëhet, sidomos pas vitit 2017 dhe 2019, të kemi ndonjë ndryshim. Çdo gjë regjistrohet, çdo gjë deformohet, çdo gjë rëmbehet dhe u jepet atyre që kryeministri Rama ka thënë para disa vjetësh, që thanë që u është dhënë toka atyre që për herë të parë kanë detin. Me sy. Mirë, zoti Barga, shumë faleminderit për këto komente shkurt që bëhet lidhur me vizitën e zotit Mitsotakis në Shqipëri. Faleminderit edhe një herë. Do ecim më tej me zhvillime të tjera të ditës duke u ndalur në parlament. Kryeministri Edi Rama është përplasur fort me opozitën për kandidaturën e Ardian Dvoranit në gjykatën kushtetuese. Gazmend Bardhi pretendoi se deputetët e PD-s janë shantazhuar nga oligarkët me porosi të kredit të qeverisë. Akuzat u pasuan nga shkëmbimi i fyerjeve dhe në këto kushte, drejtuesja e seancës vendosi përjashtimin e deputetit të PD-s. Kandidimi Ardian Dvoranit për gjykatën kushtetuese ka sjellë përplasje të ashpra mes deputetëve demokrat dhe kryeministrit Edi Rama. Deputeti i PD-s Gazmend Bardhi akuzoi mashkurancën se u ka bërë presion deputetëve të opozitës për të votuar kandidaturën e Dvoranit. Po drejtuesit më të lartë të grupit tënd parlamentar jo vetëm kanë kërkuar vot për Ardian Dvoranin, por kanë angazhuar mafioz dhe oligark Zamir Mane për shembull. Zamir Mane për shembull, shoku jot. Unë, Sarilari, shoku jot. S'të pëlqen kjo? S'të pëlqen kjo? Nuk të pëlqen? Nuk të pëlqen? Nuk të pëlqen? Shembullin, po ta jap shembullin. Po ta jap shembullin. Ky person këtu është quar dhe është intimiduar nga filani. Jo merrni emra në përkohë kot. Më tregon shokët. Mosu në frikos. Debati mes kryeministit Edi Rama dhe deputetit Bardhi u shoqëruar me fyerje personale, drejtuesja e seancës ka përjashtuar deputetin demokrat. Palaço i jeni gjendje përballë akuzave të opozitës, shefi i qeverisë Rama shëroi se Partia Socialiste nuk ka një vendim për kandidatët për gjykatën kushtetuese, secili prej deputetëve është i lirë të votojë mes tre emrave: Mariana Seminit, Ardian Dvoranit e Arta Borpsit. Nga ana tjetër, lideri i mazhorancës deklaroi se nuk e pranon kandidaturën e Partisë Demokratike Ledjo Braho për postin avokatit të popullit. Ne nuk duam të imponojmë, po ne nuk mund na kërkoni tani të votojmë avokatin e PD-s. Avokatën e PD-s. Avokatën e PD-s të bëjmë avokat popullit. Avokati i popullit zgjidhet me 84 vota, e për shkak të traditës ai prej vitesh i është lënë opozitës. Por pa konsensusin e Partisë Socialiste, zgjedhja e avokatit nuk mund të kryhet, e në detyrë do të vazhdojë të qëndrojë Rinda Balanca. Edhe antari i gjykatës kushtetuese zgjidhet me 84 vota, dhe socialistët kanë nevojë për konsensusin e opozitës për të çuar në kushtetuese një prej tre kandidatëve. Në kushtet kur opozita ka refuzuar të gjitha kandidaturat, nëse votimi dështon, antare e gjykatës bëhet Mariana Semini, e cila ka marrë vlerësimin më të lartë profesional nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi sot se demokratët do të mbrojnë me çdo kusht votën e lirë. Në përvjetorin e themelimit të DGS Kavajës, Sali Berisha shënjestroi edhe Lulzim Bashën, sjelljen e të cilit e quati tradhti ndaj demokratëve. Sali Berisha është rikthyer në Kavaj si kryetari i Partisë Demokratike për të nderuar qytetarët, të cilët nisën të parët lëvizjen kundër regjimit komunist. Në përvjetorin e themelimit të DGS së Partisë Demokratike në këtë qytet, Berisha nderoi rolin e të gjithë atyre që u bashkuan me PD-n në vitet 90. Studentët me 8 vjetor, të gjitha sloganet i kishin të gatshme nga lëvizja antikomuniste e Kavajs. Dhe pas themelimit Partisë Demokratike, Partia Demokratike e Kavajs e themeluar këtu nga një grup punojësish, intelektual, do të shtrohej në parzmoren, në bastionin, mburojnë e Partisë Demokratike të Shqipërisë.
30 vite pas krijimit të Partisë Demokratike, Berisha theksoi se elementi më i rëndësishëm për një opozitë është vërtetësia, duke akuzuar kështu paraardhësin e tij Lulzim Basha. Nuk ka tradhime të madhe se sa në qofë se jo opozit të mos qëndrosh si vërtet. Po unë ju them ju se sot ne jemi më të vërtet se kur në existencën tonë, më të fuqishëm se kur në existencën tonë, më të sigur se kur në fitoren tonë. Sot, për sëri, ne u ngritëm, u bëm të vërtet, sepse rikthyem lirin. 5 muaj para zgjedhjeve lokale, kryetari i Partisë Demokratike premtoi se betejë e radhës për demokratët është ajo për votën e lirë. Hapi tjetë dhe bëjmë ne. Ne do bëjmë që shqiptarët votojnë të lirë. Na edhe këte përvjetor të apërdorim për një betim solemn, që do t'japim vendin që meriton cili do, që guxoj të luaj me votën e shqiptarve. Kavaja ka qenë zona elektorale e Sali Berishës deri në vitin 2009 e për shumë kohë është të parë si bastioni i Partisë Demokratike. Por gjatë viteve të fundit, demokratët nuk kanë arritur të shënojnë fitore në këtë zonë. Gjykata pranoi kërkesën e Partisë Demokratike për përjashtimin e gjyqtares Irida Kacerja, e cila do të shqyrtonte çështjen e bashkimit të dy statuteve të PD-s. Apeli vendosi që një pjesë e trupës gjykuese të jetë Edlira Petri. Kërkesa për përjashtim është bërë nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi. Pas ndryshimit të gjyqtares, seanca për ankimimin e bërë nga Partia Demokratike është shtyrë për në datën 17 janar 2023. I riu 17 vjeçaria i aksidentuar nga Vasil Bolano mbrëm humbi jetën sot në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Pak orë më vonë policia arrestoi ish kreun e bashkisë së Himarës, që tashmë akuzohet për shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor me pasoi vdekjen. Ka ndëruar jetë në spitalin e traumës në Tiranë 17 vjeçari që u përplas me makinë nga ish kryebashkiaku i Himarës Vasil Bolano. Adoleshenti nuk mundi të umbjetoj plagëve të marra pavarësisht ndihmës mjekësore. Ai humbi jetën gjatë orëve të vona të natës, ndërsa Bolano u arrestua nga policia. 66 vjeçari akuzohet për veprën penale shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor me pasojë vdekjen. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e të mërkurës në afërsi të fushës së sportit në Llogara. 17 vjeçari Elio Hamiti ishte duke kaluar rrugën për të shkuar tek lokali i gjyshes së tij, por u përplas nga makina tip Benz që drejtohej nga ish kryetari i Omonias Vasil Bolano. Prokuroria e posaçme mbylli hetime dhe dërgoi për gjykim ish gjyqtarin e gjykatës së lartë Guxim Zenelajin. Ai është nën akuzë për fshehje dhe deklarim të rrem të pasurisë. Spaki kërkoi gjithashtu gjykatës konfiskimin e 7 pasurive të pajustifikuara të ish gjyqtarit. Guxim Zenelaj dha dorëheqje në vitin 2017 sapo përfundoi mandatin e tij në gjykatën e lartë, duke u shmangur kështu filtrit të vettingut. Por Zenelaj bashkë me 19 gjyqtar dhe prokuror të tjerë u kallëzuan penalisht nga avokati Fran Dashi për korrupsion dhe përpasoi Spak arriti të provojë fshehjen e pasurive nga ana e tij. Baldushku është një nga zonat më të njohura në rrethin e Tiranës për rritjen e gjelit të detit. Në prag të festave të fundvitit, kryebashkiaku Velia dhe ministra e bujqësisë Frida Krivca i kanë bërë thirrje qytetarëve të blejnë produktet e kësaj zone. Për të 6-tin vit me radhë, Baldushku është kthyer në tregun tradicional të gjelave të detit. Në prag edhe të festave të fundvitit, shumë qytetarë kanë zgjedhur këtë treg për blerje. Kreu i bashkisë, bashku dhe me ministren e bujqësisë, apeluan se blerja e shpendëve jo vetëm ndikon në ekonominë e zonës, por mbi të gjitha, ata janë dhe të rritur në mënyrë të shëndetshme. Ja subvencionuar, siç dëgjuam nga shumë nga fermerët, më shumë këtë vit, për çdo krerë. Kam pasur më shumë kujdes mjekësor. Fakti që analizat e gjelit tregojnë që as toksina, as antibiotik vërtet e bëjnë të gatshëm këtë produkt që edhe nga ana ligjore ne të bëjmë certifikimin si një produkt organik që
fama, reputacioni, po dhe ekonomia që gjeneron gjeli detit Baldushkut, të shkoj për tej Tiranës edhe të kemi mundësi që këtë brend ne ta çojmë jo vetëm gjithë Shqipërinë në rajon, po edhe më tej në Europë. Ministria Frida Kripsa tha se po punohet për ta markuar gjelin e Baldushkut duke regjistruar atë si një produkt autokton. Gjeli Baldushkut, siç thamë edhe me kryetarin, do të jetë në programet tona të punës për t'i dhënë akoma më shumë vlerë duke regjistruar si një produkt, si një markë cilësie. Këtu do të jenë veterinerët tanë. Vjen shumë mirë që të konstatojmë prej tyre që nga analizat tona të bëra nuk ka pasur asnjë mbetje antibiotikësh në produkt, çka do të thotë që bëhet fjalë për një produkt realisht të mirë, mbajtur, organik, të rritur me prodhime të shëndetshme. Sipas të dhënave, këtë vit pritet të hidhe në treg rreth 45.000 shpend të zonës. Numri i lartë i emigrantëve që kthehen për festat solli shtimin e tragjedive në portin e Durrësit. Tashmë udhëtimet vajtë ardhje do të bëhen brenda ditës dhe do të vijojnë deri në datën 15 janar. Tragjedet në portin e Durrësit nisën këtë të njëjtë lundrimet vajtë ardhje brenda ditës me Italinë. Shkak është bërë fluksi i madh i emigrantëve që vinë në Shqipëri për të kaluar festat e fund vitit. Për linjat vajtje ardhje do të ketë tragjete të posaçme dhe sipas autoritetit portual udhëtimet do të bëhen çdo të enjte, të premte dhe të shtunë. Përrjedhoi oraret e nisjeve në mbrëmje për këto tragjete që do të bëjnë lundrime dy fishe do të shtyhen për në orën 23. Ato do të aplikohen deri në datë 15 janar të vitit 2023. Ndërkohë, në doganën e Kapshticës, gjatë 24 orëve të fundit, kanë hyrë më shumë se 2600 shtetas dhe kanë dalë afro 1700 të tjerë. Për autoritetet tona kufitare, në ditët në vijim, pritet që të ketë fluks në rritje, ndërsa janë marrë masat për shtim personeli dhe sportelesh. Nga ana tjetër, mësohet se ka patur edhe disa takime me homologët grek të cilëve u është kërkuar shtimi i sporteleve në të dy anët e lëvizjeve. Ndërsa në pikën e kalimit kufitar të qafthanës, lëvizjet, sipas burimeve zgjyrtare, kanë qenë normale gjatë gjithë këtyre ditëve. Zhvillimi i Tiranës ka rritur vit pas viti vlerën e pronave në kryeqytet. Rolin kryesor ka industria e ndërtimit, ku grupi Concord Investment është lider në realizimin e komplekseve moderne, rezidencave, hoteleve me 5 yjes dhe parqeve industriale. Grupi Concord Investment prezentohet tashmë si një prej investitorëve më të njohur në Shqipëri, duke spikatur me investimet e tij në segmente të ndryshme në industrinë e ndërtimit, duke filluar nga real estate, retail apo edhe në turizmin elitar, si dhe së fundmi edhe në strukturat e hotelierisë me 5 yje. Nëpërmjet kompanisë ndërtimit Edilal janë realizuar me sukses disa prej projekteve më të rëndësishme, kryesisht në Tiranë, duke konfirmuar edhe një herë rolin e saj si një kompani lider në industrinë e ndërtimit në Shqipëri. Elementet e këtij rrugëtimi të suksesshëm dhe vizioni për të ardhmen, duke ndërtuar kudo me standarde cilësore, u trajtuan së fundmi në konferencën e organizuar nga Oz Marketing dhe Bashkia e Kryeqytetit me temë mbi vlerën e pronës në Tiranë. Drejtoresha e shitjeve dhe marketingut e grupit Concord Investment, Ermira Brozi, e cila ishte një prej panelistëve në konferencë, u shpreh se ardhmja janë ndërtimet me fasada të ventiluara, hapësira të gjelbra dhe të bollshme. Familjet e reja kërkon gjithmonë ndërtime të reja. Ti mund të investosh në një qendër tregtare, mund të investosh në një si biznesi, mund të investosh në një apartament, në hoteleri, kështu me radhë. Logjika e qirave afat shkurt, afat mesme dhe afat gjatë në zonat qendrore të Tiranës së gjithmonë në rritje. Më shumë për treguar që viti 2021 dhe 2022 ka pasur zhvillime vërtet domethënëse për gjithë sektorin e ndërmjetësimit të pasurive paluajtshme, atë që ne sot e njohim me agjent imobiliar. Së fundmi konstatohet një kërkesë në rritje për të jetuar në periferitë të Tiranës, aty ku aktualisht janë duke u ndërtuar disa rezidenca luksoze të përbëra nga vila dhe palazina, të cilat pozicionohen kryesisht pranë qendrave tregtare për çdo nevojë apo shërbim. Për sa u përket ndërtimeve komerciale, duhet nënvizuar fakti se Concord Investment ndërtoi Tirana Industrial Park, një koncept avantgard që ndeshim kudo në Europë. Në fokus të zhvillimeve më të fundit në industrinë e ndërtimit dhe risive të cilat Edilal implementon, është rritja e standardit të ndërtimeve si dhe krijimi kushteve cilësore për banim, element ky që shoqërohet me rritje në kohë të vlerës së apartamenteve të tregut të pronave në Tiranë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirutakofshim.